Fituesi i edicionit të katërt të Big Brother VIP Albania, Gjesti ka qenë kryefjala i mediave rozë, pasi në 184 ditë izolim nga Big Brother Kosova në atë të Shqipërisë, ai rrëmbeu zemrat e publikut. Ndonëse nuk ka kaluar akoma një javë që nga përfundimi i këtij reality show, këngëtari po vazhdon me angazhime të shumta. Në një postim të ri, ai njofton se sot më 25 prill do të performojë në një klub të Tiranës. "A jeni gati me jau dridh nesër?" shkruan Gjesti në një postim në Instagram. Nuk ka dyshim se Gjesti do të jetë një nga artistët më të kërkuar të këtij viti në përmbrëmje. Ai madje do të ketë edhe një çmim të lartë, marrë parasysh famën e fituar këtë periudhë. Jehona e emrit të Gjestit me sa duket ka kaluar kufijtë e vendit tonë. Me sa duket fama e tij ka arritur deri në vendet më të largëta në kontinent. Këngëtari shumë i njohur australian Dino Lewis, i cili është një prej pop këngëtareve më të njohur në botë, ka komentuar në një postim të Gjestit. Mega hiti i tij With You ishte vendosur në postimin e Gjestit, postim në të cilin ai ka komentuar tre zemra të kuqe.